Sali Berisha dhe Elul Zimbasha nuk e komentuan situatën e brendshme në Partinë Demokratike. Interesit të gazetarve pas deklaratave të liderit historik të demokratëve për atë që e quajti listë pa precedent Basha dhe nevojën e zhdukjes armiqësive në PD, kryetari dhe ish-kryetari dha një përgjigje në sintoni, por duke përqendruar atë në një sulm kundër Edi Ramës dhe Gramoz Ruçit. Sipas Bashës, Rama pasi braktisi premtimet, po tallet me gjakun e shqiptarëve. 220.000 vende të punës kanë avulluar, paga minimale 300.000 lekë ka avulluar, rritja e pensioneve dhe shpërblimet kanë avulluar. Kështu që nëse tallet me gjakun e shqiptarëve, ta di se pirja gjakut nuk është metaforë. Rama Njishi ju ka marrë shqiptarëve 1.5 miliard dollar. Sipas shifrave zyrtare të institucioneve publike, para që janë abuzuar, shpërdoruar dhe vjedhur, tani s'duke i kthyer këtë gjak të vjedhur shqiptarëve. Instalimi i klikës Rama Ruçi përbën një rrezik të madh kombëtar, një kërcënim të madh për paqen, stabilitetin dhe të ardhmen e vendit. Është rikthimi më i fuqishëm i shkurës hoxhiste në Shqipëri. E duke komentuar qeverisjen si të keqen më të madhe, Basha foli për detyrën e demokratëve. Ajo ka të bëjë me rimëkëmbjen e Partisë Demokratike për të cilat Berisha i ka dhënë dhe këshillat e tij. Ndaj detyra kryesore e opozitës dhe e Partisë Demokratike dhe imja si kryetari i opozitës është mobilizojmë të gjitha forcat tona brenda asaj salle dhe jashtë asaj salle. Jo vetëm me demokratët, por me gjithë shqiptarët. Do ndiqni këshillat e ish-kryeministri Berisha? Kjo është sfida e ditës. Të tjerat janë çështje që na takojnë si Parti Demokratike. Partia Demokratike nuk ka rrugë pas, por vetëm rrugë përpara për të bashkuar me qytetarët, për t'i ofruar më të mirën dhe kjo kalon përmes një debati të hapur dhe transparent. Por po kështu të vërtet dhe që i shkon përshtat interesave të qytetarëve dhe jo interesave individuale të askujt, as të mia personale. Në një intervistë për gazetarin Çimpeka, Berisha kritikoi hartimin e listës së kandidatëve për deputet nga Basha pa pyetur forumet e partisë dhe komentoi edhe efektet negative të marrëveshjes së 18 majit me Ramën, e cila sipas tij ishte fitore e Bashës, por për shkak të këshilltarëve të tij mizerabël elektoral, Edi Rama e ktheu në avantazhin e tij në fushat. Berisha pati një apel të dyanshëm për shuarjen armiqësive, duke pasur si interes të parë partinë, që si shteksoja i ka histori ndarjesh, bashkimesh dhe tolerancash.